Ngjarje frikshme, panik për Ballkanin Ajër, piloti avionit bën ulje të detyruar. Një ngjarje frikshme ka ndodhur për të gjithë klubin e Ballkanit. Klubi kosovar pas ndeshjes së humbur, mbrëmjen e djeshme ndaj Silvia Pragës me rezultatin 3-2, e vleshme për sfidën e dytë të fazës grupeve të ligës së konferencës, është nisur me avion për në Prishtinë, por piloti avionit ku ishte klubi nga Suareka ka bërë ulje të detyruar. Sipas medjave në Kosovë, xhami ku ndodhi piloti filloi në ajër të krisej dhe bëri një ulje të detyruar sërish në kryeqytetin e Republikës së Çekisë. Fatmirësisht asgjë nuk ka ndodhur dhe i gjithë stafi teknik, lojtarët dhe pjesëtarët e bordit të avionit mëngjesin e sotëm morën udhëtimin për në Prishtinë ku kanë bëritur shëndoshe mirë.